120 pro. Reforma në drejtësi në Shqipëri e cila u miratua me konsensus të plotë në parlament në korik të vitit 2016 ka hasur në disa problematika të paparashikuara nga hartuesit e saj. Një nga pasuet e mdha është mungese afro 36% e trupës e gjyshtarve dhe 22% e trupës e prokurorve për shkakt të largimeve pas procesit vetingut si edhe dorheqet pa ju në nështruar ati. Kjo situatë solli bllokimin për rreth 2 dhe 3 vite përkatësisht të gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë. Gjykata kushtetuese u b funksionale në fund të vitit 2020 dhe ka 6 nga 9 anëtar, ndërsa ajo e lartë ka 3 nga 19 anëtar, pra vetëm një trup gjykimi për rekurset, ndërsa pritet të shqyrtohen 36000 dosje. Ajo që shqetëson sot qytetarët, ekspertët dhe mbështetësit e reformës lidhet me krijimin e vendeve bosh edhe në gjykatat e apelit dhe ato të shkallës së parë si dhe në organin e prokurorisë, por dhe me pamundësinë institucionale për ti plotësuar ato paralelisht me largimet. Arbër Qehaja, avokat në pritje të një procesi gjyqësor në gjykatën e apelit në Tiranë, thotë se vonesat në gjyqe civile kanë shkaktuar mjaft konflikte mes qytetarëve. Ktu kemi me 10 ra çështje, kanë mbi 3 vite që zgjasin Shtyën, kjo nuk bjenë për fajt të gjyshtarve, por për shkak të vetingut dhe të sistemit shkarkojnë gjyshtarë pa bërë emri me treja. Këtu ka pas gjithmonë në vënesa për shkakt vëllumit, por tani mund të aquim së është totalisht në kaos. Pasojat bjenë bi bjë qytetarët, kryon konflikte edhe ndërmjet njerëzve me njerë tjetrin. Në një sistem gjyshtor për 353 gjyshtarës aktualisht mungojnë 125 për tyre ose 36% e trupës së gjyshtarëve, ndërsa në organin e akuzës nga 336 prokurorë mungojnë 74 për tyre ose 22% e trupës së prokurorëve. 335. Kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gjenti Ibrahimi pranon vështirësi dhe thot se synimi mbetet plotësimi i vakancave me prurje të reja, duke rritur numrin e studentëve të shkollës së magistraturës bazuar në trendin e largimeve nga veting, por edhe në kapacitetet e kësaj shkolle, si dhe duke aplikuar lëvizje paralele të prokurorëve në varshtë të ngarkesës. Në dy vitet e ardhshme ne do jemi në gjendje të injektojmë 42 prokurorë të rinj në sistem kjo shërben për ta zbutur problemin, jo për ta zgjidhur atë, e, naturisht do të patur parasysh edhe aftësia dhe rendimenti në punë i prokurorëve të rinjë, që kurse nuk mund tjetë a i atyre që janë në sistem prej pre vidësh. E dyta duhet mbajtur në konsideratet dhe fakti që ka pasur ndryshimet të rëndësishme në kodin e procedurës penalin, ndryshimet të cilat e kanë vështirësuar punën e prokurorit, kërkohet më shumë kohë për realizimin e të njëtave dhe pra edhe këto shtohen si problematika, Dhe në këto kushte, për qenë objektive dhe të sinqert, trupa e prokurorve në, në sistem është në një presion të matë, sa i takon nevojës për të dënë produkt. i larë gjysor pranon se ka vështirësi në plocimin e vëndeve bosh në sistem dhe në përgjigjen me shkrim që i dha zërit Amerikës në nënvizon shqecimin, se vonesat në shqyrtimin e qështjeve kanë siel, cënimin aksesit në drejtsi. Këshilli i lartë gjyqësor argumenton se plotësimi i vendeve vakante në sistemin gjyqësor është një proces kompleks që përfshin disa institucione dhe se nuk mund të parashikohet me saktësi. Ky këshill sqaron se ka ndërmarr çdo hap të nevojshëm për të plotësuar vendet bosh në Gjykatën e Lartë, ato të Apelit dhe shkallës së parë, duke mbajtur gjithmonë në konsiderat cilësinë e kandidatëve që do të zgjidhen. E megjithatë, nhosës të fushës së drejtësisë mendojnë se sistemi është në kolaps dhe se mungon vizioni për të ardhmen. Largimi dit pas dite i gjyqtarëve dhe prokurorëve nga sistem sistemi për shkak të vetingut, pa mundur të zëvëndsohen se i cili po kryon një precedent të rezikë këtu. Ajo që ka kemi nësot është një sistem drejtësie në kaos dhe pas një vizion. Institucionet e reja, cilave ju besua administrimi i drejtsis këtu, janë futrë në një redh vicios, pa mundur të japin zhidhe për kolapsin e situatën e pa precedent në cilët ndodhe tashmë sistemi i drejtsis. Ministrja e Drejtësisë Etilda Gjoni thotë se kur u hartua reforma nuk parashikohej ky numër i lartë largimesh nga sistemi i drejtësisë për shkak të vettingut apo dorëheqjeve dhe mohon të ketë kolaps në këtë sistem. Ai u rendit disa masa me qëllim zbutjen e problematikës së vakancave, si rritjen e numrit të magjistratëve që hynë në sistem, të numrit të administratorëve gjyqësorë dhe të ndihmësave ligjore për përshpejtimin e shqyrtimit të dosjeve. Ndërkohë për një vit i Ministria e Drejtësisë dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor me asistencën e ndërkombëtarëve po punojnë për hartën e regjistrore që mendo nevojë të vinë në ndihmë situatës problematike, por mes dy institucioneve ende nuk ka një qëndrim të njëjtë. Kolegjia ka sjell një variant i cili bën një ulje drastike të numrit të gjukatave, si ato të apelit edhe gjukatave të rrethit, të cilat në konsiderata tona mund të jetë e mirë për të plotësuar pikërisht të vakum, por nga ana tjetër mund të asilli një problematik shumë të madhe me ato të cilët ne e advokojmë dhe vazhdojmë betejën për një drejtësi sociale, që duhet të përfitojnë, duhet të kenë qytetarët. Ne kemi vlerësuar që nuk mund të shkojmë në një variant të tilë drastik, por kjo tjetë me faza. Për këta arsye, edhe grupi punës që është në Ministri të Rejësis, edhe me partnerët është diskutuar që të gjendet një rrugë ndërmjetme për të mos shkurtuar gjukatë dhe apelit në një numër shumë të pakot që mund tjetë dhe një gjukatë apeli, por për të arritur atë me dy apo tre faza, sa po kjo fazë transitore të superohet. Normalizimi i punës në sistemin e drejtësisë dhe shkurtimi i kohës në dhënien e drejtësisë për qytetarët, sipas pritshmërive në rastin më të mirë, shkon në 2 apo 3 vite. Qytetarët do të duhet të vijojnë të përballen me ditë të vështira në marrjen e drejtësisë pasi reforma ende nuk ka një produkt të prekshëm për e tyre. Për zërin e Amerikës, Mimosa Picari, Tiranë.